Një tjetër moment do të flasim për emrat e ri të përfshirë në listat e kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste. Jemi në studio me zotin Parit Cara, kandidat për deputet për zonën e Kavajës i Partisë Socialiste. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes, ju falenderoj për ftesën. Shumë faleminderit. Zoti Cara, pa kohë më parë gjatë prezantimit tuaj nga ana e kreut të Partisë Socialiste, zotit Rama, si pjesë e ekipit të rilindjes, ajo që ra në sy ishte CV-ja juaj, një biznesmen i suksesshëm, që në të shumtën e kohës biznesin e tij dhe aktivitetin e tij kishte shtrirë jashtë Shqipërisë, vendos të futet politikës. Pse ky vendim? Atëherë është e vërtet, unë merrem me biznes në Itali nga 15 vjet, dhe më eksaktësisht në fushën e energjetikës. U afrova me Partinë Socialiste në zgjedhjet për pushtetin vendor të vitit 2011 në Kavaj, ku arrita të shikoja nga afër realitetin e qytetit, Kavajës, i cili ishte në kushtet të dëshpëruara. Në këtë periudhë vendosa të ndihmoj dhe të jap kontributin tim për fushatën elektorale për kryetarin e bashkisë Kavajës. Unë besoj tek rinia, e cila është ajo fort që mund të ndryshojë politikën shqiptare. Politikë e cila mund të ndryshojë edhe kushtet e jetesës të qytetarëve të mi, qytetarëve të Kavajës. Dhe konkluzioni është që erdha të jap ndihmën time dhe kontributin tim për të përmirësuar cilësinë e jetës dhe kushtet e jetesës të qytetarëve të mi, qytetarëve të Kavajës. Cili ka ndërmjetësuar, zoti Cara, që ju të merrit një ftesë zyrtare nga Partia Socialiste dhe konkretisht nga kryetari i saj? Ka patur një ndërmjetësim? Nuk ishte ndërmjetësim. Unë besoj se filloi çdo gjë nga fill pas zgjedhjeve të vitit 2011. Pas zgjedhjeve ishte një diçka tepër tërheqëse, ku unë më angazhova në Partinë Socialiste, ku fillova të njeja strukturat e Partisë Socialiste të qytetit Kavajës. Edhe fillova të punoj me ta. Filluam me ndërsime të reja, bëm 1700 ndërsime të reja, filluam të afrojmë rinin e qytetit Kavajës pranë strukturave të partisë, një gjë që ishte një fenomen i panjohur për Kavajën. Në sajt punës që ne bëm, Partia Socialiste e Kavajës në asamblenë e rrethit më votoi si sekretar i Partisë Socialiste për rrethin e Kavajës. Ftesa më erdhi personalisht nga Edi Rama, i cili më propozoi që të kandidoja si deputet për qytetin e Kavajës. Një ftesë kjo e mirëpritur nga të gjithë qytetarët e Kavajës, një ftesë e mirëpritur nga Partia Socialiste e Kavajës. Njëkohësisht ishte një ftesë që kërkoi shumë muaj kohë, mendime që unë të vendosja të kandidoja për qytetin e Kavajës. Cili është e momenti decisiv kur ju vendosët të kandidoni, zoti Cara? Momenti decisiv që vendosët të kandidoj ishte momenti kur u binda se Partia Socialiste ishte ajo forcë e cila do të japë një ndryshim qytetit tim, do të japë një ndryshim Shqipërisë. Kjo bindje më erdhi duke njohur strukturat e Partisë Socialiste Kombëtare. Ky frymëzim më erdhi duke njohur edhe personalisht Edi Ramën, ku tek i cili un kam një besim të bindur. Ndryshim që në fakt ka nisur edhe është aplikuar edhe gjatë këtyre dy viteve të zotit Roshin, kryet të bashkisë të Kavajës, apo jo? Ky ndryshim ka nisur bashkia Kavajës në Kavaja në 2011 të regoj dëshirën e saj për një ndryshim. 2011 të ishë thjesht shkëndia parë që Kavaja të regoj që donë të ndryshimin. Unë besoj se 23 qeshori do tjetë data ku Kavaja me votën e saj do dënoj ata që e vodën, ata që e plaçkitën, që e talën Kavajën për 23 vjetë. Kavaja në 23 qeshori do dënoj Sali Berishën, i cili për 22 vjetë e la Kavaja në arresë. Kavaja ishte një qytet që meriton dhe shumë më tepër. Ishte një qytet i cili besoi votën e saj për 22 vjetë me radhë Sali Berishës dhe Partisë Demokratike, të cilët nuk e shpërblyen Kavajën me atë që meriton dhe. Për kundërzi, Kavajën e harruan për 22 vjetë me radhë. Dhe besoj se Kavaja ka rritur të kuptoj që ka alë kohë për një ndryshim, ka alë kohë për një rilindje se është
rinindja e programit Parti Socialiste. Zotit Cara, në fakt, për njerëzit të cilet vendosin të futen politikës, të paktën në realitetin shqiptar, ka një perceptim shumë negativ për ata që janë biznesmen dhe vendosin të bëhen pjesë e politikës, ma di shkohet deri atje sa është krijuar perceptimi se këta njerëz vendosin të bëhen pjesë e politikës për qëllime ekonomike. Ju si do t'i përgjigjeshit këtyre këtij lloji reagimi apo perceptimi që është krijuar në shoqërinë shqiptare? Ky perceptim nuk është një perceptim i gabuar. Ky perceptim vjen si pasojë e kësaj qeverie dhe qeveritarëve të Saliberishës, të cilët hynë në parlamentin shqiptar thjesht për të ngritur bizneset e tyre. Kjo është një faturë që duhet i faturohet vetëm kësaj qeverie. Por ne që jemi persona që vim nga jashtë, vim nga një biznes që kam ngritur para 15 vjetësh, unë nuk kam nevojë të vij në parlamentin shqiptar të bëj politikë në parlamentin shqiptar për të bërë një biznesmen. Unë jam një biznesmen, thjesht vim me idenë që të transmetoj paktën e qytetit tim, në qytetin e Kavajës, dëshirën që kam unë përpunuar, vullnetin që kam unë përpunuar. Tjetë kjo, një hap i parë për të filluar për të hapur vende të reja pune në qytetin e Kavajës. Ju keni nisur ndërkohë gjatë tyre ditëve dhe fushatën në terren, jeni takuar, keni zhvilluar takime të shumta, unë ju kam parë edhe postimet tuaja të vazhdueshme në faqen e Facebookut. Si paraqitet situata në terren, zoti Cara, dhe çfarë janë problemet, cilat janë problemet kryesore të popullit Kavajës? Na u ka dhënë mundësia që ne të punojmë shumë herë në fushatë elektorale. Unë dhe stafi im janë më tepër se 4 javë që po merrem në fushatë elektorale. Dhe po shikojmë me sytë e mi hallat dhe problemet që ka Kavaja dhe fshatrat e Kavajës. Kavaja ka probleme pa fund, Kavaja ka një papunësi të theksuar, Kavaja nuk ka ujtë pishëm, Kavaja ka një varfëri, Kavaja nuk ka një arsim dinjitos, ka një arsim të politizuar. Hallat e Kavajës janë hallat që nuk mbaren me një transmision si kjo sotme. Hallat e Kavajës duhen një mandat 4 vjeçar për të filluar dhe të eliminuar dal nga dal. Unë mendoj se në Kavaj nuk do të kemi vetëm premtime. Unë nuk duhet bëj fushatë elektorale vetëm premtime. Kjo është një diçka që unë e hasë çdo ditë me elektoratin tim. Kur shkoj në Përtureza, kur bëjmë takime me elektoratin, thonë që shumë nga deputetët kanë ardhur, janë lulur në këtë Tureza, kanë thënë të njëjtat gjëra, kanë mbajtur të njëjtat probleme, por asnjë nuk ka bërë punë. Unë shpresoj të jem, dhe jam i bindur që do të jem një nga ata persona që pas gjallëve 28 qeshore me fitoren tonë, do të fillojnë të bëjmë punë për qytetin e Kavajës. Punë që do të thotë të hapim vende të reja pune, të bëjmë një ujësjellës të ri, se në Kavaj problemi ujëtit është një problem kolosal, është një problem skandaloz. Para se të vijnë transmisionin tuaj sot mëngjes, në orën 6, u zgjova që të mbushin depozitat me ujë, se ne nuk kemi ujë të pishëm, ne kemi ujë me orar. Ujëti në Kavaj ka qenë një nga objektivat e çdo fushatë elektorale. Sali Berisha, çdo 4 vjet që vjen Kavaj, thotë që Kavaj do të ketë ujë për 24 orë. Problemet janë dy, ose Sali Berisha si ka ngelë ora, ose Sali Berisha ka harruar me punu. Kavaj nuk ka ujë edhe sot, jemi në 2013, ujëti që është gjëja më etike për njerëzit, ne nuk e kemi. Kavaja ka një arsim të degraduar. Arsimimi në shkollat tona është i politizuar. Mbi nxënësit ushtrohet trysni në momentet e zgjedhjeve për objektivet e tyre politike që kanë. Unë besoj se Kavaja do vetëm një gjë shumë të rëndësishme, do punë, asgjë tjetër. Në fakt, Kavaja njihet si bastioni të djathtës, paktën deri nga ajo çfarë ndodhi në zgjedhjet e vitit 2011, në zgjedhje për pushtetin lokal, kur edhe pasi një rotacion pushteti, Partia Socialiste fitoi me kandidatin e saj në këtë zonë. Sa të vështirë mendoni se do ta keni garën ju, zoti Cara, në këtë bastion të së djathtës, ku themi ku gjatë gjithë këtyre viteve të paktën në përzgjedhjet parlamentare ka dominuar e djatha? Fakti bastionit, unë besoj kam qenë një nga të parët që në prezentimin tim me Edi Ramën, kam thënë që Kavaja nuk është bastion në asnjë parti politike. Po e them sot, do ta përsërisë akoma, se Kavaja është e bindur që Kavaja është bastion i qytetarëve të Kavajës. Qytetarët e Kavajës votuan 2011 për dëshirën e tyre për ndryshim. E kjo ishte një hap i parë. Unë besoj që në 23 qeshor, Kavaja do të dënoj me votë Sali Berishën. Pra me 23 qeshor do tjetë një fitore spektakolare për Partinë Socialiste, do tjetë një fitore spektakolare për gjithë popullën shqiptarë, do tjetë një fitore për një rrugë drejt ndryshimit, drejt një rilindje kombëtare.
Ndërkohë, zotë Cara, javën e kaluar, Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për integrim zyrtarizuan bashkunim para zgjedhor për tyrë në koalicion së bashku në këto zgjedhje. Ju si mendoni, ishte zgjedhja e duhur kjo për Partinë Socialiste, një bashkunim i tillë? E ka të reguar koha dhe jo vetëm Shqipëri, për dhe në vendet tjera, që bashkimi i të majtës arrinë një fitore të garantuar, arrinë një fitore të thellë. Unë jam një kandidat për Partinë Socialiste, do të kandidoj për Partinë Socialiste, do të kërkoj votën për Partinë Socialiste, do të punoj për një fitore të thellë Partinë Socialiste, do të punoj për të votuar Edi Ramën kryeministër, ndaj koalicioneve që Partia Socialiste ka bërë, unë do të punoj thjesht për Partinë Socialiste, për fitoren e Partinë Socialiste. Në fakt, gjatë takimit tuaj me bazën, me elektoratin, a ka qenë i vështirë perceptimi i këtij koalicioni, apo kanë qenë reagimet e para emotive dhe më pas gjithçka është thitur normalisht? Besoj se ju e dini shumë mirë që në momentet e para është reaguar me zemër. Pjesa më ekstreme e majt, ka dhënë mendimin e tyre që mund të ishte një mendim që nuk ishin dakord me koalicionin që është bërë. Por, besoj se po të mendojmë më thellë dhe po të mendojmë më me qetësi, koalicioni ishte një diçka që na siguron një fitore. Përse? Sepse në 2005-ën Partia Socialiste ishte ndarë, e majtë ishte ndarë dhe ne humbëm zgjedhjet. Në 2009-ën ne fituam zgjedhjet, por na i vollën sepse nuk kishte diferencë të madhe votash nga Partia Socialiste me Partinë Demokratike. E njëjta gjë ndodhi në 2011-ën. Unë besoj se koalicioni i majtë dhe i djathtë është një koalicion që i duhet popullit shqiptar. Cilat janë ato premtime konkrete? Ju thatë që nuk bëni premtime, por sigurisht që kur keni dalë për para popullit Kavajës, i keni thënë diçka atyre, premtime të cilat sigurisht mund të bëhen realitet në mandatin e parë qeverisës nëse fiton Partia Socialiste. Nëse objektiva për ne, anash programit kombëtar të Partisë Socialiste, po bëjmë një program lokal. Një program lokal i Partisë Socialiste të Kavajës për rrethin e Kavajës, i cili nuk ndryshon, po jemi duke evidentuar pikat më të rëndësishme që ju duan. Pikat më të rëndësishme janë papunësia, që në Kavajë kemi 12.000 persona të papunë. Ne mendojmë të rrisim numrin e punësimeve në Kavajë, duke sjellur, duke bërë të mundur që të vinë biznese të huaja të investojnë në qytetin tonë. Kjo bëhet e mundur nëse qeveria, që do të jetë qeveria e Partisë Socialiste, do vë rregulla loje, do ketë një konkurrencë të lirë, një konkurrencë reale si kanë shtetet tjera të Evropës. Dhe unë do të vëj në dispozicion të gjithë ata që janë njohuritë mia, që kam në fushën e biznesit dhe njohuritë mia personale që kam me biznesmenë në Itali, që të bëjë të mundur këtë gjë për Kavajën. Kjo është një nga pikat kryesore. Një pikë tjetër e thash më parë është ndërtimi i rrjetit ujësjellësit, i cili është i domosdoshëm për qytetin e Kavajës dhe për fshatin e Kavajës. Ka fshatra që kanë vite të tëra që blen ujë, ka fshatra që janë afër burimit të Maskurisë, ku është burimi kryesor që furnizon me ujë gjithë rrethin e Kavajës, dhe fshatra që janë afër aty blen ujë nga 9 vjet. Këto janë problematika që unë i kam hasë në gjithë mbledhjet që kam bërë me elektoratin. Dhe shpresojmë dhe jam i bindur që njerëzit do të ndihmojnë me votën e tyre për që ne të zgjidhim këto probleme. Ne kemi probleme në arsim. Unë jam i idesë që arsimi duhet të funksionojë me meritokraci. Një diçka kjo që ka ndodhur, që unë e kam provuar mbi shpatullën e mia në Itali. Ne ishim një nga ato, unë dhe vëllezërit e mi ishim nga ato emigrantë, të cilët shkuam në Itali. Filluam të punojmë dhe në bazë punës tonë, në bazë meritës tonë që kishim, na arritëm aty ku jemi sot. Dhe besoj që të njëjtën gjë do të transmetojmë edhe këtu. Unë personalisht në qytetin e Kavajës, që çdo gjë, çdo vend pune, të jetë i merituar. Çdo person që meriton të ketë vendin e tij në shoqëri dhe në punë që i kërkon. Mirë. Zoti Cara, ju falenderojmë shumë që ishit sot në studio me ne dhe suksese. Shumë faleminderit. Faleminderit. Mirë.